Këtë të martë, markata e frutave dhe perimeve në lagjen numër 12 të qytetit ka rihapur dyert për konsumatorët. Nga dita e sotme, tregtarët janë rikthyer në këtë ambient pas rikonstruksionit të plotë të kësaj hapësire, që nisi në muajin korrik të vitit që lan pas. Për Adrianeta, ata tregojnë se kanë lidhur kontratat me Bashkinë Durrës, por nuk dinë nëse kanë pësuar rritje tarifat, krahasuar me periudhën që tregu i frutave dhe perimeve ishte i parikonstruktuar. Sot kemi fillu punë, jemi shumë të gëzuar, markata a bën speciale, më e mirë s'ka më. Kena qef punojmë, na ka para shiu, tani as shi as gjë. E keni lidhur kontratë? Kontratat i kemi lidh, kemi firmos, si mas regullave, gjdo gjan regullave. Jemi... Kanë ngryshim të çmimit të kontratë? Të kontrata nuk e kena pa, vish nuk e ki dihëm se sa çmimi hala, nështë a rritin. Nështë... Po e rritën ato, dhe rrisni dhe ju besoj. Po e rritën ato nëse rrisin fare, se sa të pa lek kush me ble bukën, jo do të marim perimet ma shtrejnë. Rrinë pa tanë si marrin, nuk do t'i rrisi mas një herë. Sot dit e pare kishme t'iri, thonë për është shumë. Jo, flasë për rikonstruksionin. Kjesh, jo gjë në regull tani. Si keni lidhur kontrat? Po. Ka rritje të shmimi në kontrat? Ja, jo, së dhe tani sa kemi bërë ato, kemi firmosu dhe gjë tjetës nga ka në shumës. Pra vazhdoni me të një datë kushte? Po, po. Rritja e çmimeve të frutave dhe perimeve është shoqëruar gjatë kësaj periudhe me rënje të ndjeshme të fuqisë blerëse, ndërsa nuk dihet ende nëse rikthimi i tregtarëve në këtë hapësirë do të ndikojë në shtrëngimin e mëtejshëm të këtyre produkteve për qytetarët.